Dormeo, 15 vite besnikëri, jeta teston. Dormeo garanton. Mos e shty më kohën për gjumin e mirë. Eja në Dormeo në muajin dedikuar gjumit dhe merri të gjitha shumë herë më lirë. Zbritje të mëdha deri në 70% në të gjitha produktet Dormeo. Nxitoni, sasitë janë të kufizuara. Kur provoni setin Dormeo Velvet, do të provoni ndjesinë më të veçantë të butësisë dhe peshën e lehtë të kombinuara në një set me pamje të hijshme, tepër elegante për dhomën tuaj. Mbushja në setin Velvet do të ruajë formën e saj, pra nuk do të shpupuritet, përkundrazi do të jetë uniform për shumë kohë përdorimi. A e keni merak higjienën dhe aromat kundërmuese? Mos u shqetësoni, seti Dormeo Velvet ka veti hipoalergjenike, çka do të thotë se është i trajtuar me materiale antibakteriale, duke ju dhuruar një gjumë të qetë, shlodhës dhe duke hequr kështu shqetësimet e një seti të vjetër të papërshtatshëm për një gjumë të mirë. Përmendim kështu edhe vetitë përshtatëse të këtij seti, i vjen për shtat formës së kokës dhe qafës. Pavarësisht pozicionit të gjumit tuaj, mbështetja e butë do të jetë gjithmonë shoqëruesja juaj. Dormeo sjell të reja, cilësi dhe çmim të përzgjedhur enkas në këtë shfaqje të parë të setit më të fundit. Festo në muajin e gjumit dhe përfito ofertën më të mirë për setin Dormeo Velvet. Jastëk dhe jorgan shumë i lehtë dhe i butë. Telefononi tani dhe merreni me 70% kursim nga 9990 lek sot për vetëm 2990 lek. Nxitoni të përfitoni, sasitë janë drejt mbarimit.